të akuzuarve, dhe normalisht trupi gjykues në parimin ka 3 muaj me mundësi zgjatje, por nuk është caktuar afati dhe trupi gjykues në gjykimin e parë ka thënë që do t'i njoftoj palët e që ka mundësi që edhe para asaj kohe të jetë një vendim. Për cilin thamë ne kemi bërë dhe analizimet e gjitha fjalët përfundimtare të prokurorisë, avokatë dhe mbrojtjes, zyrës mbrojtjes viktima, por edhe vetë të akuzuarve. Dhe ndajmë një bindje të thellë në raport me gjitha referencat e tyre që janë bërë, që nuk ka asnjë mënyrë vërtetimi të asnjë fajësie për asnjërin nga ta. Dhe normalisht që kjo pritet nashta 2-3 muajshin e këtij viti të jetë vendimi për rastin e parë. Ndërsa rasti i dytë normalisht nuk besojmë që mund të kryhet para një viti, duke pas parasysh e dim se sansa zgjasin, çdo administrim provë zgjatet për shkak të përkthimit, por për bindjen time lufta kryesore dhe betejë është tek procedura e parë, aty ku pritet dhe urojmë që të ketë gjykim lirues. Pastaj pjesa e këtij gjykimi të dytë, duke pas parasysh edhe kozgjatjen e gjykimit të parë, nuk mendojmë që mund të ketë ndonjë impakt të lartë sepse nuk ka ndonjë lloj dënshmërie të tjera edhe nëse do të vërtetojë, por që do të merr vite për përfundimin e saj. Jo ndoshta 5 vite 6 si rasti i parë, por 1 deri 2 vjet